World Justice Project ka bërë një analizë përecuri në 140 vendeve të cilat janë të lidhura me ligjin dhe drejtsin, ku Shqipëria ka rënë me 3 vende në indeks për vitin 2022. Indeksi për vitin 2022 e rëndit Shqipërin në vendin e 87 mes 140 vendeve, teksa në vitin 2021 e rënditë në vendin e 84. Indeksi ndërton në bazë të disa faktorëve, ku i pari është ai i kufizimeve në kompetencat e qeverisë, që nuk kupton se deri në çfarë pike institucionale dhe kushtetuese limitohen zyrtarët për të mbajtur përgjegjësi para ligjit. Ky faktor përfshin se sa i lirë është typi duke mbetur jashtë kontrollit të qeverisë. Në këtë tregues, Shqipëria renditet në vendin e 105 mes 140 vendeve, ndërsa një vit më parë në këtë tregues renditeshim të 190. Mungesa e korrupsionit është tregues i dytë që merret në analizë dhe mban parasysh tre forma: rryfshetin, ndikimin e papërshtatshëm nga interesi publik dhe privat dhe shpërdorimi i fondeve publike dhe burimeve të tjera. Ku Shqipëria renditet në vitin 2022 në vendin e 107, ndërkohë që një vit më parë në atë 105. Qeveria e hapur është tregues i tretë dhe merr në analizë aspektin se deri në çfarë pike qeveria është transparente duke ndarë informacion, fuqizon njerëz me mjete për ta vënë qeverinë para përgjegjësisë dhe nxit pjesëmarrjen e qytetarëve në diskutimeve politikave publike. Në këtë tregues, Shqipëria renditet 84, ndërkohë që një vit më parë në vendin e 82. Një tjetër tregues për të drejta themelore ndalet në atë se sa i respekton shteti të drejta sipas ligjeve kombëtare dhe konventave ndërkombëtare të njerëzve të tij, ku renditemi në vendin 63 nga vendi 62 që ishim në 2021.